ora 16. Po dëgjoni edicionin qendror të lajmeve në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Presidenti Osmani thot se çështja e dinarit është dashur të krijoj nuk është dashur të krijoj përplasje me alatët ndërkombëtar. Kërkohet të rritet pjesëmarrja e grave në politikë dhe në sektorin e sigurisë. Rritet numri të vdekurve pas zjarrit të madh që përfshiu bloqet e apartamenteve në Valencia të Spanjës. Moti sot kryesisht i vranët, temperatura më e lartë 14 gradë Celsius, ngjashëm edhe nesër. Përshëndetje të nderuar dëgjues, jeni me edicionin qendror të lajmeve në programin e parë të Radio Kosovës. Unë jam Recep Tërshnjaku, operator në transmetim Fitim Ramaj, ndërsa redaktori i edicionit Bajram Lani. Zyrtarët e Bashkimit Evropian nuk e kanë të qartë nëse me 27 shkurt do të zhvillohet një takim mes Kosovës e Serbisë lidhur me çështjen e dinarit, konform ftesës të cilën në Prishtinë e Beograd e ka dërguar emisari evropian për dialogun Miroslav Lajçak. Zëdhënësi i BE-s Peter Stano ka thënë se janë në pritje që palët të dakordohen për takimin, ka konfirmuar se Brukseli do t'i kthehet praktikës që të mos flet publikisht për logjistikën dhe përgatitjen e takimeve në nivel të grupeve punuese. Çështja e dinarit nuk është dashur të krijojë përplasje me aleatët ndërkombëtar, ka thënë presidenti Javios Osmani, duke mos dashur të komentojë deklaratat kundërshtuese të zëvendës së kryeministrit Besnik Bislimi për takimin e ftuar nga Brukseli me 27 shkurt për këtë çështje. Osmani ka thënë se kjo çështje mund të zgjidhet në Kosovë. Mereme Tajrukaj. President Javios Osmani ka folur sot për kritikat nga bashkësia ndërkombëtare lidhur me rregulloren e re të Bankës Qendrore të Kosovës. Ajo ka thënë se çështja e dinarit nuk është dashur të krijojë përplasje me aleatët. Presidentja nuk deshi të komentojë rreth deklaratave të zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi, i cili ka thënë se nuk do të shkojë në Bruksel për të diskutuar për çështjen e dinarit. Kjo çështje mund të zgjidhet këtu në Kosovë. Në fakt nuk është dashur të bëhet çështje fare. Nuk është dashur të krijohet si përplasje me aleatët tonë fare, dhe unë jam e bindur që në qoftë se ka vullnet, me një takim mund të ulen të gjitha institucionet relevante, ato që do të zbatojnë në praktik këtë rregullore të BQK-s dhe të dalin me hapa konkret. Duke folur për dialogun, Osmani tha se në muajin maj në BE do të ketë zgjedhje dhe do të ketë ndërmjetësues të ri i cili do të merë përsi për procesin e dialogut. Ajo tutje tha se Kosova duhet të tregoj konstruktivitet të cilin e ka treguar deri me tani dhe të insistoj në zbatimin e plot të marrëveshjeve të arritura deri tani. Ne nuk ikim nga obligimet tona kur marrim përsi për diçka dhe e zbatojmë. Ajo çfarë bën Serbia është e kundërta, jo vetëm që pajtohen për marrëveshje, por pastaj 24 orë pas tregojnë që nuk do t'i zbatojnë atë. Pra presioni duhet të jetë në Beograd. Ajo theksoi se dialogun më së shumti e kanë dëmtuar masat e padrejta ndaj Kosovës, teksa shtoi se këto masa e inkurajojnë Serbinë që të vazhdojë me veprime destabilizuese. Presidenti Osmani foli edhe për procesin e peticioneve për shkarkimin e kryetarëve në komunat veriore, duke thënë se KQZ-ja është duke i proceduar në nënshkrimet për konfirmim final. Ajo theksoi se kur të konfirmohen largimet e kryetarëve atje, brenda 30 deri 45 ditë do t'i caktoj zgjedhjet e reja në këto komuna. Nën kryetarja PDK-së Vlora Qitaku ka thënë se kryeministri Albin Kurti dhe eksponentët e vetëvendosjes janë duke vazhduar të krijojnë kriza dhe konflikte me aleatët. Në një postim në Facebook, Qitaku ka thënë se kacafytjet e tyre publike, herë me Shëban, herë me Bajen, u kanë sjell vetëm një të mirë mbulimin e skandaleve në qeverisjen e brendshme. Ndërsa sekretari i përgjithshëm i AK-së Muharrem Nitaj, duke përmendur çështjen e targave dhe situatën e krijuar në veri pas zgjedhjeve, tha se çështja e dinarit është përplasje e tret e kryeministrit me aleatët ndërkombëtar. Zëvendës kryeministri Besnik Bislimi ka thënë të mërkurën se nuk do të shkojë në takimin e ftuar nga Brukseli për 27 shkurt, me arsyetimin se kjo temë nuk është pjesë e dialogut. Edhe analistët politik në Kosovë thonë se në Bruksel duhet të diskutohet vetëm për marrëveshjet e arritura dhe se çështja e dinarit është teknike, e cila duhet të diskutohet ndërmjet institucioneve përkatëse të dyja vendeve. Albana Bajrami.
Në takimin e paralajmëruar në Bruxelles që pritet të mbahet më 27 shkurt, duhet të diskutohet vetëm për zbatimin e planit franko-gjerman dhe aneksin e Ohrit, e jo për çështje të tjera teknike që janë çështje të brendshme të Kosovës. Kështu tha për Radio Kosovë njohësi i çështjeve politike Gazmi Raci, i cili theksoi se Bashkimi Evropian duhet të fokusohet tani tek përfundimi i dialogut Kosovë-Serbia të ketë njohje de facto të Kosovës nga ana e Serbisë. Gjithë dimë që në qershor në Bashkimin Evropian do të ketë zgjedhje në Parlamentin Evropian dhe pas asaj periudhe për disa muaj nuk mendoj që të ketë interesim në Bashkimin Evropian për çështjet e dialogut me Kosovën dhe Serbinë. Ndërsa analisti Blerin Burjani shpreson të ketë një takim në Bruksel më 27 shkurt, pasi sipas tij mund të ketë hezitime nga ana e palëve për të shkuar. Nuk mund të jetë një nga temat qendrore, tema e dinarit, por përfaqësi dhe hapësirë gjithmonë duhet të japet, domethënë, temës së dialogut, dhe ai dialog duhet të provojë këtë vit, nëse largu do i ka fundi shtatorit. Ndërkohë emisari i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak ka dhënë sinjale paralajmëruese për hapat që do të bëhen në këtë proces në muajt e ardhshëm. Edhe në Komisionin Parlamentar për Buxhet u fol për çështjen e dinarit dhe rregulloren e BÇK-s. Në këtë mbledhje, ministri i Financave Hekuran Murati tha se borxhi publik është në nivelin më të ulët në Evropë. Kjo deklaratë nxiti reagimin e opozitës. Majlinda Doda. Për rregulloren e re të Bankës Qendrore të Kosovës u fol edhe në Komisionin Parlamentar për Buxhet dhe Financa. Për këtë çështje foli drejtori i doganave të Kosovës Agron Lugaliu, duke u përgjigjur interesimit të deputetëve. Me rregulloren e re është specifikuar përgjegjësia e doganës së përket hyrjes dhe doljes së parave. Tani asnjë lëvizje dhe nga banka të tjera nuk mund bëhet pa prezantuar autorizimin ras për ras për Bankën Qendrore të Kosovës. Gjatë kësaj mbledhje borxhi publik për vitin 2023 ka ngjallur debate në mes të ministrit të Financave Kuran Murati dhe deputetëve të opozitës. Ministri Murati tha se borxhi publik është në nivelin më të ulët në Evropë. Që nga viti 2020 e këtej, ka pas rënje të vazhdueshme të borxhit publik në terma relativ krahasu me GDP-n, por vitin e fundit sidomos ka pas rënje edhe në vlerë absolute. Me këtë krahasim nuk u pajtuan deputetët e opozitës. Antari i komisionit nga LDK Abdullah Hoti tha se borxhi vetëm është mirë mbajtur dhe nuk ka pasur përmirësim të performancës së borxhit publik. Unë bazë shifra po them se ti këtu shesja ke lënë. 17% kemi qenë 2018, 17.6% 2019, 17.19% në qytash. Nuk e ke ulë borxhin publik. Në raportimin e tindër të tjera, Murati tha se në vitin 2023 janë dispursuar 102.4 milion nga 692 milion të ratifikuara. Si pas ti, në vitin 2023 në kuvend janë ratifikuar kredi në vler prej afro 300 milion euro. Agjencia e Statistikave të Kosovës ka publikuar të dhënat lidhur me rrjedhat e eksportit dhe importit për muajin janar të këtij viti. Të dhënat nga tregtia e jashtme e mallrave në Kosovë tregojnë për një deficit tregtar më të lartë për 9.9% në muajin janar 2024 në raport me periudhën e njëjtë të vitit 2023. Përfshirja e grave në proceset e paqes dhe të sigurisë u diskutua në konferencën rajonale Parlamentarizmi dhe Rezoluta 1325 Perspektivat nga Ballkani Perëndimor që u mbajt në Kuvendin e Kosovës. Aty u tha se sfidat nuk mund të përballohen në mënyrë efektive pa pjesëmarrjen e grave dhe vajzave. Edhe një raport nga Merajme Tajrukaj. Pjesëmarrja grave në institucione dhe shoqëri është gurthemeli i arritjes së paqes dhe stabilitetit afatgjatë në rajon dhe më gjerë, tha presidenti Avjosa Osmani në konferencën rajonale Parlamentarizmi dhe Rezoluta 1325 Perspektivat nga Ballkani Perëndimor. Osmani tutje theksoi se ka qenë pikrisht roli i grave që ka shtyrë përpara në mënyrë vendimtare paqen dhe sigurinë në Kosovë dhe më gjerë. Ne të gjithë së bashku të përballemi dhe të luftojmë stereotipet dhe diskriminimin gjinor, cilat e marginalizojnë zërin dhe kontributin e grave. Ndërsa kryeparlamentari Glauku Njufca përmendi shembujt e rritjes së numrit të grave në sektorin e sigurisë. Një tregus i mirë i vendosmërisë tonë politike për të arritur numrin e grave në sektorin e sigurisë është edhe zgjedhja e komisioneres grua parlamentare për forcën e sigurisë së Kosovës. Gjatë punimeve të kësaj konference në Kuvendin e Kosovës, ministria e Drejtësisë Albulena Haxhiu kërkoi që të jenë bashkarisht në mbrojtje të grave, të cilat janë cak i sulmeve në bazë gjinore. Angazhimi i përbashkët luftën kundër dhunës me bazë gjinore është një detyrim moral dhe shoqëror. Ky angazhim është i domosdoshëm për të garantuar respektim dhe mbrojtjen e të drejtave të grave. Rezoluta 1325 Grat, Paqja dhe Siguria është miratuar me 31 tetor të vitit 2000 në Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Të gjitha materialet e intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube RTK.
Radio. Në Komisionin për Administrat Publike, ku ishin të pranishëm drejtues të Komisionit të Pavarur për Media, u tha se qytetarët kanë të drejtë të shkëpusin kontratat me operatorët kablor. Antarja e Komisionit të Pavarur për Media, Luljeta Aliu, tha se për mashtrimin e kablorve, KPM-ja do të duhet t'i drejtoj prokurorisë. Ardiana Hajzeri. Komisioni për Administrat Publike ka mbajtur takim me drejtuesit e përfaqësuesit e Komisionit të Pavarur për Media dhe përfaqësuesit e Autoritetit Rregullativ të Komunikimeve Elektronike dhe Postare, ku fol për gjobat që janë shqiptuar ndaj operatorëve kablor, të cilët sipas KPM-s kanë mashtruar qytetarët me reklamim të rrejshëm dhe ndërkohë kanë larguar kanale televizive nga rrjeti. Antarja e KPM-s Luljeta Aliu tha se për këtë çështje KPM-ja do të duhet t'i drejtojë prokurorisë. Të gjithë kolegët e dinë dhe mund ta konfirmojnë që unë nuk jam pajtuar dhe ende nuk pajtohem me këtë pjesë, sepse kur ekziston dyshimi i një vepre penale, çdo qytetar në bazë të kodit penal është i obliguar që ta referojë rastin në prokurori. Kryetari i bordit të Arkepit Nazim Rahimi foli për rregulloren e re të miratuar me 5 shkurt që flet për shkëputjen e kontratave në rast se ndryshojnë kushtet e kontratës. Neni për cilën shumë interes për konsumatorët dhe për ju si deputet ka të bëjë me çështjen e shkëputjes së kontratave për shërbimet e kombinuara në rast se ndryshojnë kushtet e kontratës. Deputetet e opozitës drejtuan kritika ndaj disa deputetëve të shumicës për ndërhyrjen e punin e KPM-s dhe kërkuan që KPM-ja të jetë e pavarur në vendimet e tyre. Barometri i reformave evropiane është nisma që u prezantua nga Grupi për Studime Juridike dhe Politike, si dhe Instituti i Kosovës për Politika Evropiane. Përmes këtij barometri do të matet performanca e kabinetit qeveritar përsa i përket zbatimit të reformave evropiane. Ministria e Ekonomisë ka dalë të jetë ndër ministritë me rezultatet më të mira. Arbenita Marmullaku. Ministria e Ekonomisë sipas barometrit të reformave evropiane i prezantuar nga Grupi për Studime Juridike dhe Politike ka dalë të jetë ndër ministrit me rezultate më të mira. Vet ministri Artan Rizvanolli tha se sfidë kryesore e ministrisë është reforma legjislative. Ajo tha se ligjet në përputhje me direktivat evropiane janë mirë në letër, mirë po vështirë të zbatueshme. Kemi përfunduar me ligje të cilat janë në përputhje me direktivat, të cilat duken mirë në letër, por pastaj nuk janë të zbatueshme. Në fokus të barometrit të reformave evropiane është puna e kabinetit qeveritar përfshi edhe zyrën e kryeministrit. Arbresha Logja Stubla, drejtoresh në Grupin për Studime Juridike dhe Politike, tha se kjo përpjekje është hap i rëndësishëm drejt rrugës integruese. Barometri do të shërbejë si një mjet për të thellu bashkëpunimin dhe dialogun midis institucioneve publike, shoqërisë civile për dhe aktorëve tjerë relevant. Zëvendës shefja zyrës së BE-s Eva Pallatova përmendi disa parime ku qeveria duhet të ketë progres. Qeveria duhet që të shkëndojë reforma decisive dhe gjithashtu që të fuqizojnë fundimin e ligjit, të stimulojnë zhvillimin ekonomik. Menaxherja e projektit GLPS Ema Pula tha se 8 ministri janë vlerësuar me performancë të mirë, ndërsa 5 nga to me performancë të kufizuar përsa i përket zbatimit të reformave evropiane. Ministria për Kthim dhe Komunitete, ajo e Shëndetësisë, zyra e kryeministrit, Ministria e Kulturës dhe Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal janë ministrit që kanë më së paku pik gjatë vitit 2023. Lajme nga bota. Së paku 5 persona janë të vdekur dhe 14 të plagosur sipas mediave spanjolle pasi zjarri glabroi një kompleks apartamentesh në qytetin Valencia. BBC raporton se zjarr fiksi u pan duke shpëtuar njerëz nga balkonet duke përdorur vinça për t'i arritur të bllokuarit në katet e larta. Kryebashkiaku i qytetit tha se janë midis 9 dhe 15 veta që nuk janë gjetur ende. Kryeministri Izraelit Benjamin Netanyahu ka shpalosur vizionin e tij për një Gaza të pasluftës. Sipas planit të tij, Izraeli do të kontrollonte sigurinë dhe palestinezët pa lidhje me grupet armiqësore ndaj Izraelit do të drejtonin territorin. Sheba, aleati kryesor i Izraelit, dëshiron që autoriteti palestinez me qendër në Bregun Perëndimor të qeverisë Gazën pas lufte. Parashikimi i motit. Sot në Kosovë po mban mot kryesisht i vranët, temperatura më e lartë e ditës ka arritur në 14 gradë Celsius. Mot i ngjashëm sipas të dhënave meteorologjike do të mbajë edhe nesër. Temperatura pritet të sillet ndërmjet 5 dhe 13 gradë Celsius. Dëgjues të nderuar, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion lajmësh. Ju faleminderit për vëmendjen. Mirëmbrëmje.